Live from Tirana. Live from Tirana. E kemi nisur këtë pjesë të tretë të Live from Tirana me Emily Sande me një këngë shumë të bukur Like I Love You. Ndërkohë, në këtë orë të tretë, duke marrë edhe pak spunton nga një lajm që kam lexuar në webin e Top Albania Radio, bëhet fjalë për aktorin e famshëm Jamie Dornan, i cili ka habitur të gjithë njerëzit kur ka zbuluar se ka përndjekur një grua në një metro të Londrës. 41 vjeçari ka pranuar se nuk ishte as pak krenar për sjelljen e tij, por ka thënë gjithashtu se ishte e nevojshme në mënyrë që të përgatitej për rolin e tij në serialin The Fall, një serial ku ai luante edhe ishte një vrasës serial, kështu që ai donte ta përjetonte pa e çuar deri në fund aktin, por thjesht se ishte ndjesia të përndishje dikë. Dhe për të folur pak për të gjitha teknikat dhe transformimet që duhet të bëj një aktor për një rol apo si futet brenda gjendjes në një personazh të caktuar, unë kam kënaqësinë të kem të ftuar një person që e kam shumë për zemër dhe një aktore e bindur jam, për këtë që do të them që të gjithë ju e keni shumë për zemër gjithashtu. Rajmonda Bulku, përshëndetje dhe mirë se ka ardhur. Përshëndetje. Si je? Me koll. Është, janë këto virozat edhe kuptohet edhe nga zëri im që e kam lënë në shtëpi sot. Por unë dua të kujtojmë disa nga rolet e tua, por ajo që mua më ka mbetur në mendje dhe që ka qenë një befasi e bukur, është një film, në mos gaboj, i vitit 94 nga Fatmir Koçi dhe me skenar dhe me regji të tij, Nekrologji. Një ke rolin kryesor, je në rolin e një mbretëreshe, po një mbretëreshe pak e çuditshme, jo nga ato mbretëreshat që jemi mësuar zakonisht të shohim. Më tregu pak një herë se si je ndjerë kur ke lexuar skenarin dhe se çfarë pune të është dashur për të përshtatur edhe fizikisht, se nuk e shona që thjesht e i rol, edhe për mënyrën se si duhet të ishe nga ana fizika. Po, vërtet ka qenë çuditshëm. Mirkoçi më jep një skenar dhe për para se ta lexoja, duke në atë takimin e parë, dhe fillon dhe tregon pak se çfarë do lexoja unë. Nga ato që dëgjoja nga regjizori, nuk kuptoja asgjë. Ja, mua këtë skenar ma ketëm për ta lexuar unë, për ta bërë unë këtë rol, apo për ta lexuar se ti ke një skenar dhe unë thjesht për kuriozitet. Kur tha jo, tha, dua që këtë figurë, tha, këtë rol që është këtu protagoniste, ta bësh ti. Me këto që dëgjoj, thash, nuk më duket fare, me gjitha të do t'a lexoj, dhe lexova vërtet, dhe doli ashtu që nuk shikoj asgjë, do të thonë nuk i them mirë ti i çmendur sepse nuk di çfarë ku jam unë këtu. Por ndërkohë është kjo, sepse edhe me regjisorët ndodhe një gjë si në këtë që do të sportesh ti sot dhe me aktorët që dhe regjisori shkon në aktor që i njeh, i ka vëzhguar. Unë e kam pasur Mirin jo regjisor deri në atë kohë, sepse ai ishte regjisor i ri në vitet mbas viteve 90, që filloi të bëj filma, por e kam pasur asistent. Dhe nganjëherë në një film, ato probleme dhe ato hallet pas kamerave, nganjëherë më shumë i flet me ndonjë asistent, me ndonjë koleg. Regjisori është pak më larg, regjisori është për gjëra më madhore dhe më të rëndësishme për atë. Kështu që Miri tha unë të njoh shumë mirë, tha. Të njoh dhe atë që ti bën dhe të njoh dhe atë që ti ankohesh dhe e bën. Kështu që këtë natyrën tënde e njoh të punës ta dhe jam i bindur, tha, që këtë do ta bëj me ty dhe pik. Okej, thash, megjë ti shef dhe ke vendosur, atëherë unë do bëj çfarë të duash ti. Domethënë do bisedojmë dhe do realizojmë. Okej. Dhe nuk e vrapa mendjen fare tash. Dakor, kështu do funksionoj. Sigurisht që lexova përsëri skenarin, përsëri, por tash momenti xhirimi e ka filmi të jep dorë për të më të natyrshmen që të vjel. Domethënë momenti i xhirimit, domethënë kjo është e mira e filmit që mbetet dhe mbetet më e mira. Ndrysh është teatri që në një natë mund të kesh emocione shumë të forta ose në një natë nuk e dash. Jesh varet në teatr ka dhe luhatje të vogla.
Por ishte një figurë që donte shumë gjëra të tjera. Do të thonë, un kam bënë një nofull atje. Në dentistët duhet të zgjeroja nofullën. Për të shtuar ca kile, më desh të bëja një veshje dhe po të flasim për 94-ën, Shqipëria asgjë s'kishte akoma. E vërtet. Dërsa sot sa kolej do ishin gjërat që mua do më bënin trupin tim më të veshur me vatina apo ku diun me gjëra shumë më të lehta. Ndërsa aty më bën një veshje e brëndshme për t'u treguar një trup i madh i shëndetshëm me pambuk. Me pambuk i gjetur nuk e di në ca depo që jo vetëm i rënd si veshje. Por edhe me një aromë të keqe që thojam këtu do ke ngordhur minj me këtë te ky pambuku që më keni futur mua në këtë veshje në trupit madh që duhet të dilte aty. Pra fizikisht kisha ca vështirësi. Sidomos kjo proteza te nofulla, se vetëm te nofulla ajo do ishte që më gjakoste, domethënë më vriste. Do ta ndërpresim për pak dhe do vazhdojmë pikërisht me këto vështirësi dhe sa kohë të është dashur të përshtatesh me veshjen e çuditshme që u realizua në 94-ën, por fillimisht do të shkojmë tek reklamat dhe rikthehemi sërish. Vazhdojmë të jemi me Live from Tirana Top Radio, me mua Jeri mikrofon, me mikun tim Përthej Gjami, DJ Wizii, dhe një mikesh që kam këtu në krah, Rajmonda Bulku, po flasim për filmin Nekrologji me regji dhe skenar të Fatmir Koçit, realizuar në 94-ën, dhe se sa e vështirë ishte në atë periudhë për të transformuar. Dhe po më thoje pak më parë për pjesën e nofullës, që duhet të kishe një protezë artificiale, dhe çfarë ndodhi me këtë protezë në momentin e parë që e vendos. Kam shkuar disa herë te dentisti me mirin edhe derisa ajo u bë. Ajo u bë, por ishte një gjë që ishte në pjesën e mish të nofullës, mbi dhëm me një fjalë, kështu që ishte një protezë e adoptuar për film, e bër enkas për këtë punë. Që ishte e dhimbshme. Megjithatë, sigurisht që ajo dhimbje mua më bënte mirë për të folur nga dal ose ku diun për të sepse është edhe roli i tij, është ka të suspancën. Ajo bë për fizikisht për të dukur një gjë më madhore, më atëre si isha gati unë, si isha më e re se ose me, jo me kile shumë të tepërta. Kështu që ju desh ajo veshja dhe proteza që të nga ana jashtme të hyje në këtë figurën e këtij personazhi të çuditshëm që kishte shkruar Miri. Por pastaj, filmi ka një magji ose mund të them dhe arti, pastaj edhe teatri, po flas për filmin tani. Edhe sikur ti jesh duke vdekur, nëse ti hyn përpara kamerave dhe do të xhirosh dhe thuhet aksion, me fizikun të ndodh një mrekulli, domethënë nuk e ke mendjen fare. Dhe ti bën atë që ke dalë aty përpara të bësh, domethënë rolin. Kur mbaron, thua që wow, u shërova. Pra, domethënë është vuaja, domethënë gjakosesha, por pastaj ishte një nga ato lodhjet e lumtura brenda vetes tënde, sido që ti et ke realizuar një figurë që në fund fundit ishte ishte jo vetëm e vështirë, por ishte edhe e çuditshme, sa i thoja Amirit ku të ka vajtur mendja. Për shembull, një herë me këtë film kemi qenë në një takim të filmit në Berlin në 95-ën dhe e pëlqyen aq shumë saqë na thonin, si ka mundësi që nga vendi juaj të vi dhe të serviret një film i tillë. Domethënë e quanin kështu si një film luksi për një punë regjisoriale. Të njëjtën fjalë çuditërisht na kanë thënë dhe në Trieste, që kam qenë po me këtë film. Dhe thoni si ka mundësi nga një vend nga Shqipëria që atëherë kishte vetëm refugjat shqiptar që iknin nga problemet ekonomike, ishin fillimet e viteve të para të ndryshimit të sistemeve dhe ato vetëm dëgjonin lajme varfëri dhe thoshte ju vini në festival dhe servirni një film që nuk bëhet në një vend varfër. Bëhet në një karrierë të gjatë të një regjisori që ka bërë çdo gjë dhe duat bëjë këtë trill për çdo kohë dhe këtë sfidë për çdo kohë. Dhe ishte vërtet çuditshëm, por
ka pasur probleme të tjera që mirë idealizuar për të bërë atë film, ai në kinostudio vërtet ishte në grahmat e fundit. S'kishte film. Dhe Miri zgjodh ta bënte bardhësi. Dhe në fakt është bardhësi, por ku është bërë gjërimet ku janë bërë? Atë mrekullueshme në Kalane Krujës, Kalane Skënderbeut. Dhe sa kohë zgjatën e kalon? Ka zgjatur një muaj apo dy muaj, nuk më kujtohet mirë tani, por gjërimet i kam pasur vetëm në Kalane Krujës. Aty pastaj vendi i gjërimit ishte një mrekulli. Ku shkojtë tani e vizitoj, më duket sikur kam prekur çdo vend, çdo cep, jam ulur çdo tavolinë, çdo, më duket sikur është një pjesë e imi janë atë kështjell të bukur. Dhe çfarë po më kujtohet kur po shpjegoje për veshin, që ishte një veshje sikleshme me ato pambuqe që ishin dhe të rënda. Nuk e mbaj mend emrin e regjisorit, por mbaj mend se çfarë filmi ka bërë, është Parfum, historia e një vrasësi, dhe duke qenë se duhet të kthehej në kohë, pra në 1800 ca në Paris, aktorët i ka detyruar që veshjet i mbanin gjatë gjithë kohës në trup, 24 orë në 24. Ti sa kohë i ke mbajtur që të ndihesh edhe pak më komode në lëvizjet? Gjirimet, edhe po të mos duash ti mbash, në qoftë se ke tërë ditën gjirimit, tërë ditën do ta veshësh atë dhe ta heqësh vetëm kur të mbaroj gjirimi. Dhe unë e kisha shumë vështirë për të ndruar. Unë do e vishja në mëngjes, nëse shkonim atje dhe fillonte xhirimi në mëngjes, dhe unë do ta mbaja tërë ditën deri dhe natën, deri kur të mbaronte xhirimi. Dhe duke pritur të ndonjë skenë tjetër të ndonjë partneri tjetër, domethënë që si sha unë. Unë duhet rija e veshur sepse nuk mundesha dot ta hiqja dhe ta vishja atë gjën, aq e sikletshme isha. Pra isha dhe e detyruar për të vuajtur edhe kur nuk isha para kamerave. Edhe jashtë kamerave unë nuk e hiqja dot. Pra u mësova të vuaj në atë rëndesën fizike, por që në hecje ose në plastik më bënte edhe mirë, sepse duke qenë rënd më kondiciononte disa gjëra që mua më volisnin për rolin.